Në Shkodër u hollën firmat e një marrëveshje që mund të cilësohet historike për artin shqiptar. Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi dhe arkivi më i vjetër i botës Alinari isin rrugën e një bashkëpunimi dy palësh që ka në qendër fotografinë, historikun e saj të zhvillimit dhe sfida që i dikton sot koha këtyre arkivave historike. Mendoj që kjo është fruti një përpjekje të gjatë, edhe mi gjitha vjen si rezultat i një shtrirjet muzeut Marubi në politikat e ti për te i Shqipëris. Molto importante, siamo molto contenti. Ne jemi shumë të lumtur me faktin që arkivi ynë, që është padyshim arkivi më i vjetër në Itali dhe një nga më të vjetër në botë, hyn në kontakt me një tjetër arkiv fotografik që ka lindur nga një fotograf italian dhe i cili ashtu siç Alinari ka treguar botës së shekullit të 19 dhe më pas edhe të shekullit të 20 historinë e fotografisë. Pra është një marrëdhënie natyrshme. Frutet e para të kësaj marrëveshje do të shfaqen në pranverën e vitit të ardhshëm me një ekspozit fotografie nga arkivi Alinari në mjediset e muzeut Marubi. Do të pasohet me ngritjen e një shkolle fotografie që ka në fokus restaurimet, konservimet, digitalizimin dhe trajtimin e arkivës ku në fokus është brezi i ri. Ky bashkëpunim ka një tjetër pikëqendrim, një shkollë fotografie e cila do të jetë një projekt i muzeut Marubi shumë ambicios. Nuk do jetë një shkollë fotografie thjesht vetëm për fotografi, vëmendja jonë do jetë për restaurimet, për konservimin, për mënyrën e digitalizimit të arkivave fotografike, edhe për trajtimin e arkivave në përgjithësi. Historike, ajo ekspozite e cila do realizohet, masi ne do sjellim dy autor të jashtëzakonshëm. Na gëzon ky takim i parë dhe kjo marrëveshje që po nënshkruajmë dhe fakti që vitin e ardhshëm në pranverë do të hapim një ekspozitë të madhe të fotografëve italian jashtë vendit. Kjo marrëveshje shtrihet në disa detyme. Do të vendosim një marrëdhënie midis fotografisë historike dhe brezave të rinj që përdorin fotografinë. Mjafton të marrësh një telefon dhe të shikosh sa fotografi ka, por fakti që fotografia ka qenë një objekt fizik, kjo mendoj se është bukur të shpjegohet dhe të mësohet. Do të punojmë të mësojmë të rinjt dhe të njihen me proceset e restaurimit të fotografive, konservimit, pasi kemi një shkollë të shkëlqyer Firenze, edhe këtu ka shumë sektor që mund ta përvetësojnë. Presidenti Fondacionit Alinari foli edhe mbi rëndësinë që sipas i paraqet Muzeu Marubi, gjë që i bindi të nisin këtë bashkëpunim. Koleksioni i jashtëzakonshëm që ka dhe cilësia konservimit të këtyre materialeve që nuk është as pak e lehtë dhe ne e dimë janë ato që e bëjnë të veçantë Muzeun Marubi. Të gjithë këto fotograf në nisjet e fotografisë që kanë kontribuar për të ndërtuar një histori botërore janë të rëndësishme. Mjafton fakti që Marubi solli fotografi në Shqipëri dhe kjo është një dhënë e rëndësishme, ashtu siç Alinari bëri historinë e fotografisë në Itali dhe Europë me qërë. Historia kësaj firme ka nisur me një refuzim, tha drejtori Institutit Italian të Kulturës, duke treguar se rruga për të ardhur në këtë ditë nuk ka qenë lehtë. E gjitha kjo është një histori interesante e pasi nisë nga një jo, ndodh shpesh që histori të nisura me një refuzim ka një fund të lumtur, që pa nisur të tyren kur mësova se do t'jem drejtor Institutit Italian të Kulturës për shkak edhe të njohjeve, doja të sillja një ekspozitë të Alinarit në Shqipëri, mora një jo në fillim, por sot kemi arritur të arsyet përse janë të shumta, vetë fakti asaj që përfason Marubi dhe punën që bën drejtori dhe stafi i tij këtu. Sot nuk kemi vetëm për ekspozitën që do të hapet në pranverën e ardhshme, por për të firmosur një marrëveshje afatgjatë dhe me fryte për vitet në vazhdim mes Marubit dhe Alinarit. Arkivi Alinari është njëri prej koleksioneve fotografike më të mëdhenj dhe më të vjetër në botë, i përbërë prej më shumë se 5 milion artefaktesh që datojnë nga viti 1841 deri në ditët tona, pjesë e qendra fondeve, arkivave dhe koleksioneve me rëndësi për historinë e fotografisë botërore, jo vetëm asaj italiane. Që nga viti 2019, kjo trashëgimi e çmuar që ka origjinën e saj në Firenze në vitin 1852, pranë repartit fotografik të vëllezërve Alinari, është një mirë publike, e bler nga rajoni Toskanës, i cili administron, ruan dhe promovon përmes Fondacionit Alinari për fotografinë.